Këto ishin ngjarjet historike ndër vite, ndërkohë që tani do të shojmë pak trafikun, është momenti të shojmë se si është harta e kryeqytetit. Janë ca re atje për jashtë që po na kërcënojnë pak me ndoshta ndonjë pikë shiu apo edhe rreshtje të shkurtra. Tanja do të na thotë pas pak, por gjithsesi nuk është se reflektohet edhe njëjtë gjë edhe në artin e kryeqytetit, paktën me qarkullimin edhe me shtimin e makinave për momentin. Ora 7:13 minuta. Dhe ajo që bjen sy, është një ngarkesë pak e vogël këtu tek zona e spitalit qendror universitar Nën Tereza. Shohim tek rruga e Dibrës, duket edhe përqendrimi më i madh tani i trafikut, madje është liruar këtu pranë sheshit Selvia dhe duket se përqendrohet më njëherë pas farmacisë numër 10. Pikërisht te kryqëzimi i spitalit mund të dalloni fare qartë edhe prezencën më të madhe të ngjyrës kuqe. Ja te kemi këtu tek spitali universitar. Shohim prezencë të trafikut në të dy drejtimet e rrugës, madje edhe më tutje deri në fund të saj tek degëzimi me Myslim Ketën. Kjo është pak a shumë rruga më e ngarkuar me trafik në këto momente dhe pak më poshtë mund të gjejmë trafik edhe tek rruga Hoxhatasim, atje ku kryqëzohet me rrugën Bardhyl. Xham Fizekeko duket okay për momentin, me përjashtim të një trafiku të shkurtër këtu, sapo kaloni sheshin e Xhamllikut, ndërkohë që një pjesë tjetër e kryeqytetit me trafik është edhe zona e ish stacionit trenit, jemi tek rruga Reshit Petrela. Edhe këtu ka pak qarkullim tani, fundi rrugës Barrikadave, fillimi i bulevardit të ri, edhe pas postës shqiptare në rruga Asim Vokshi me drejtim deri tek Don Bosco. Do të jetë pak e vështirë për të dalë nga Don Bosco edhe në këto momente që flasim, ka një shtim të trafikut atje për para daljes në munazën e vogël veriore të kryeqytetit. Rreth rrotullimit Zogut Zi duket okej për momentin, edhe rruga Dritan Hoxha ka pak qarkullim, fundin e saj ndoshta nisin pak më shumë për gjithë qytetarët që tani po i drejtohen autostradës Tiranë-Durrës, dhe një pjesë tjetër me trafik gjithashtu këtë mëngjes, mund të themi pa diskutim, është zona e kombinatit. Dhe konkretisht, trafiku më i madh sot është tek rruga Besim Alla me drejtim për nga Yzberishti. Këtu te konferenca e Pezës, duket sikur është disi më ndryshe situata nga ditët e tjera. Ka vetëm një pranitë të vogël të ngrumbullimit makinave në fillimin e rrugës konferenca e Pezës dhe kthesa e Kamzës, e cila është e pamë edhe pak më parë, është e ngarkuar që tek ura e institutit. Nuk ndryshon, le të themi, panorama në këtë rrugë, e cila bën edhe zhbllokimin, le të themi, ardhjen e gjithë qytetarëve nga zona e Kamzës në drejtim të kryeqytetit, apo dhe ata që nisen për në drejtim të Durrësit edhe një bashkohen autostradës Tiranë-Durrës këtu. Do të gjejmë pak vështirësi dhe pritje, sidomos, ndërsa lirohet trafiku përpara terminalit të autobusëve të Jugut edhe të Veriut. Kjo është ajo që bie në sy faktikisht me një vështrim të përgjithshëm të hartës kryeqytetit, por pak qarkullim, pak lëvizje do të mund të gjeni edhe në segmentet të tjerë, si tek Alidemi, tek rruga Kont Leopold Bartolt, apo tek Bulevardi Jeanne d'Arc, tek ura e tabakve, apo edhe këtu përpara xhamisë tabakve, përpara se të shkoni tek shkolla nëndvjeçare, një maj. Edhe pak qarkullim tek rruga Elbasanit, konkretisht edhe këtu ku ndodhemi ne, në krahët ABA Business Center, ose ndryshe përballë ambasadës amerikane, ka pak trafik, dhe pjesa tjetër nuk lë asgjë për të shqetësuar. Okej, edhe rruga Abdyl Frashëri, pra duke nisur që nga Pallati i Kongreseve deri në zonën, le ta themi, në zemër të ish bllokut, edhe atje ka pak qarkullim, si çdo mëngjes, për gjithë bizneset që janë atje, kanë nisur lëvizjet. Dhe kjo është pak a shumë harta e kryeqytetit. Një mëngjes ende i qetë, duhet ta themi. Mëngjes i qetë. Është moment i mirë, mund ta shfrytëzoni, të paktën deri rreth orës 8:00, 8:20. Do të ishte mirë për të qarkulluar sepse pastaj, të paktën me këto konstatimet tona të përditshme, vërejmë një shtim të trafikut edhe një vështirësi pak më të madhe në qarkullim.